Azoti është përbërës themelor i shumë molekulave biologjike të gjetura në bimë. Konkretisht është prezent në trupin e bimëve, trungut si dhe gjetheve të tyre. Në ambientin përër bimës, në atmosferë, kemi shumë azot, mirë për shumica e këtyre bimëve nuk mund të e shfrytëzojnë drejt për drejt azotin e lirë atmosferik. Ky element i domosdoshëm thithet nga toka në formë të treqësirave ujore të komponimeve të azotit. Këto kripra të treqme të azotit formojnë në brendit të tokës me zbërthimin e organizmave të vdekur bimor dhe shtazor. Azoti i pranishëm në këta organizma konvertohet së pari në amoniak. Amoniaku i fituar në pranit të ujit që gjendet në dhe shëndrojnë në jone të amonit. Këto jone të amonit shëndrojnë në jone nitrat në nënveprimin e bakterive dhe ky proces quhet nitrifikim.